Si pas UNESCO-s, që ka shpalur 21 shkurtin ditë ndërkombëtare të gjuhës amtare, në botë sot fliten rreth 7.000 gjuhë. Papua Guinea Re është vendi më shumë gjuhësh në globë, aty fliten mbi 839 gjuhë. Lind pyetja, po gjuha Shqipe në sa vende flitet? Gjuha Shqipe flitet prej më shumë se 6 milion njerëzish vetëm në jug perëndim të gadishullit të Ballkanit. Sigurisht, numri më i madh është në Republikën e Shqipërisë, ku sipas censusit të fundit, gjuha Shqipe përdoret nga tërë popullata prej 2.8 milion banorësh. Në Kosovë, gjuha Shqipe është gjuhë zyrtare dhe flitet nga pothuajse tërë popullata prej rreth 2 milion banorësh. Në Maqedoninë e Veriut, Shqipja është gjuhë zyrtare në komunat ku Shqiptarët përbëjnë më shumë se 20% të popullsisë, dhe mendohet se flitet nga më shumë se 500.000 njerëz. Ndërsa në Malin e Zi, gjuha Shqipe flitet nga rreth 30.000 banorë. Por, gjuha Shqipe flitet edhe për te i Trojeve. Në Itali jetojnë dhe punojnë më shumë se 500.000 shqiptarë, të cilët sigurisht flasin gjuhën Shqipe. Përveç tyre, janë edhe arbëreshët, të cilët flasin ende gjuhën Shqipe të para 6 shekujve, kohë edhe kur u vendosën në Itali pas vdekjes së Skënderbeut. Janë rreth 90.000 arbëresh që jetojnë kryesisht në fshatrat malore të Kozencës në Kalabri dhe rreth Palermos në Siceli. Edhe në Greqi janë më shumë se 500.000 shqiptarë të cilët flasin gjuhën Shqipe. Format e vjetra të gjuhës Shqipe gjenden edhe në vende të tjera, si në fshatin Arbanasin në Kroaci dhe në fshatin Bulgar Mandrica. Gjuha Shqipe flitet edhe nga një komunitet i vogël shqiptarësh në fshatin 500 vjeçar Karakrut, në rajonin e Odesës në Ukrainë. Edhe në Turqi ka bashkësi shqiptarësh, të cilët janë vendosur aty gjatë pushtimit Osman, por që vazhdojnë të flasin ende gjuhën Shqipe. Në Argentinën e Largët, gjuha Shqipe flitet nga dy grupime, shqiptarët emigruar pas viteve 90 e arbëreshët emigruar nga Italia në fillim të shekullit të 20. Sot ka shumë shqipfolës në Evropë, veçanërisht në Gjermani, Zvicër, Skandinavi dhe Britani, si edhe në Amerikën e Veriut, dhe një komunitet prej 5.000 shqiptarësh në Alaskë, ndërsa në kontinentin australian, janë rreth 20.000 shqiptarë që flasin gjuhën Shqipe.